Curicuris, sulmon Ermal Mamaçin pasi ky i fundit për deklaratën e tij për Vera Grabockën, ka thënë diçka për të. Gjatë një eventi që mbajti për promovimin e librit të tij të parë në garë me veten, Ermal Mamaçi tregoi edhe një histori se si Vera Grabocka ka qenë ajo që e ka nxitur ti futet prezantimit. Ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke parë potencialin e tij, ke improvizim, ke humor, plus je shumë i bukur, më frymzoi në moment shkova në shtëpi dhe thash, Amardës që unë do të bëm një nga prezantuesit më të mirë. Vendosa ta prezantoj veten që nga ai moment dhe jeta ime ndryshoi. Fillova të besoj më shumë tek vetja për emisionin tim të parë dhe në një ftesë në televizionin Klan falenderova Verën, ndaj më tha. Me të vërtet, i kam thënë këto. Tregoi Ermali ndër të tjerat. Kjo deklaratë e mamaçit nuk ka kaluar pa u komentuar gjatë në rrjetet sociale, ndërsa së fundmi edhe Olti Curi kishte diçka për të thënë. Ai ka ndarë në Insta story lajmin e deklaratës së Ermalit ku shprehet: "Ku ti ka thënë Vera Grabocka që ti nuk je më i miri, ti nuk je më ylli, je më stari. Hajde pra, edhe nëse u mbushu Ermal, e dua shumë se i ke besuar Verës, ndërkohë Vera, urdhëro, unë ti kam thënë këto? Të kam thënë diçka që të kam thënë vetëm ty, ty dhe 1500 njerëzve të tjerë që i ke nxjerrë në ekran."